Mashin. Çfarë ka vendosur Tuna? Sot nuk erdha ashtu siç prisja të vije. Ndoshta edhe menduam shumë mirë, shumë me Joyn. Ndoshta edhe nuk ishte kënga e qelluar. Ndoshta keni bë gabim në përgjithjen e këngës. Megjithatë, unë të prita më mirë sot. Dhe vendimi lidhe me ty është që ti duhet pa tjetër të jesh në grupin e vajzave të mija. Falim dirit, shumë, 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 një përgjartin të lutë.